Presidenti i Francës Emmanuel Macron ndodhet në Gjermani në një vizitë zyrtare triditore, ndërsa dy fuqit më të mëdha të Bashkimit Evropian përpiqen të tregojnë unitet përpara zgjedhjeve parlamentare evropiane të muajit arshëm. Pas mbërritjes atje, Macron u prit nga homologu gjerman Frank-Walter Steinmeier. Konfuzion qu'on a trop souvent vu. Të qëndrosh në anën e paqes sot do të thotë japësh forcë ligjit. Paqja nuk është dorëzim. Paqja nuk është braktisje e parimeve, tha Macron pas bisedimeve me presidentin gjerman. Paqja do të thotë japësh një vend i mundësinë për të mbrojtur kufijtë dhe sovranitetin e tij, shtoi ai. Si Macron ashtu edhe presidenti gjerman theksuan miqësinë e fortë midis Gjermanisë dhe Francës dhe rëndësinë e saj për një Evropë demokratike. Udhëtimi i presidentit Macron në kryeqytetin Berlin dhe në qytetet Dresden dhe Mainzer shënon vizitën e parë zyrtare të një presidenti francez në Gjermani pas 24 vjetësh. Vizita cilësohet si një provë për marrëdhëniet mes Gjermanisë dhe Francës që udhëheqin politikat e BE-s në një periudhë sfidash të mëdha për Evropën, nga Ukraina deri te zgjedhja e mundshme Donald Trump si presidenti i Shteteve të Bashkuara në nëntor. Presidenti Macron dhe kancelari gjerman Olaf Scholz kanë politika të ndryshme udhëheqjeje dhe janë përplasur publikisht mbi një sër çështjesh nga mbrojtja tek energjia përtamore, që kur erdhën në pushtet në vitin 2021. Megjithatë, ata kanë arritur së fundmi kompromis për një sër temash, me reformat fiskale të ndryshimet mbi politikat e subvencioneve, duke bërë të mundur arritjen e marrëveshjeve dhe një qasje më të njëzëshme të Bashkimit Evropian. Një çështje për të cilën ka shqetësim në Evropë është mbrojtja, veçanërisht nëse zgjedhjet amerikane i fiton Republikani Donald Trump.